Ke qenë kritik shumë i madh i zonit Zgërvolla. Po qëre, zonja Zgërvolla është ministri më i dobët që e kena pos, po fatmirësisht në këtë takje, do me thonë, ishte me të pos për asyushit gjithmonë përvoja personale dhe historia familjes soj, për cilin blen respekti veçan. Naturisht që e fuqizën fjalimin, ndjenjen dhe argumentin e zonjës Zgërvolla në këtë mbledhje në OKB, edhe pse mendoj që ka pos vend dhe ndoshta edhe për më shumë, për argumente të tjera, po si do që tjetë, masi është lufta në Ukrainë, renditja, akuzat e mëdha në mediat zvicrane rreth dik martit, se është i mbrojtur nga i gjithë shteti zvicran se do të vritet dhe kjo i merë të shembo e bën ma të besushëm, ma aktuale dhe edhe natyrisht që ka vezë. Kështu që kjo është një performancë e parë që i kom po publikisht, për ndryshe si kur ata statusat ose tweetat që i ka posë ma herët, që i kanë qenë skandalëzë, po do këtë në përparem pozitivë.